Anglia po shkon përpara me fazën tjetër të lehtësimit të masave kufizuese, një tjetër plan i qeverisë për të rikthyer pak frymëmarrjen post-pandemike. Duke nisur nga 17 maj, baret dhe restorantet do të jenë gati të shërbejnë klientëve edhe në ambientet e brendshme. Njerëzit do të kenë mundësi të takohen në grupe për 30 personash dhe bizneset të tilla si kinemat gjithashtu mund të hapen sërish. Për më shumë, qytetarët do të jenë të lirë të japin edhe një përqafim. We all know that close contact such as hugging. Ne të gjithë e dim se kontaktet e ngushta si kundër përqafimet janë një mënyrë direkte e transmitimit të sëmundjes. Dhe ju bëj thirrje të mendoni për shëndetin e të dashurve tuaj, nëse ata kanë marrë një vaksinë, të dyja dozat, dhe nëse ka kaluar kohë që injektimi të jap efekt. Irlanda gjithashtu po shkon drejt lirisë. Do të ketë një kthim gradual në punë për mijëra njerëz pas muajsh bllokimi dhe një rihapje në faza, duke përfshirë edhe muzet. Qeveria shpreson se ky hap do të jetë ngritje psikologjike për vendin. Është diçka e mrekullueshme, ka kaluar kaq kohë, 5 muaj të vështirë dhe një 2020 as pak e lehtë. Ndaj është bukur të jem këtu dhe mendoj se punësimi i madh që shitësit me pakis tani po kërkojnë, tregojnë se ne nuk mund të shkojmë më mbrapa. Unë mezi pres të takoj sërish të gjithë fëmijët e mi, ashtu si kundër bëja më parë, jo vetëm thjesht duke i parë tek dera, jo vetëm duke më përshëndetur në telefon, dua që ata të vinë tek unë, të më vizitojnë fizikisht. Të gjitha rajonet në Itali nuk përfshihen më në zona të kuqe, përveç tre zonave që do të kenë rregull pak më strikte. Ndërkohë në Danimarkë kufizimet lehtësuese po shkojnë në të njëjtën linjë me testimin,